tashe sa dit produktet të këtij lloji janë shitur më pak se herëve të kaluara. Kjo për shkak se së fundmi është nisur një fushat për bojkotimin e produkteve serbe. Këto produkte kryesisht ushqimore që importohen tashmë po zëvendësohen me ato vendore. Iniciuesi i kësaj fushate thot për TVN se janë të lumtur se kanë pasur sukses, teksa shton se qëllim kryesor kanë largimin e tyre krejtësisht nga tregu. Jemi shumë të lumtur, me të vërtet kënaqësi e madhe kur kemi marrë të dhëna se ka pas rënje të importeve nga Serbia, po gjithashtu kemi nga tereni të dhëna nga marketet e ndryshme, sidomos marketet e mëdhaja, se shitja ka ra dukshëm. Dhe po shpresojmë që muajt në vim do të kemi edhe informata edhe më të mira nga dogana e Kosovës. Nga Alianca Kosovare e Biznesit thonë se në produktet e caktuara që importohen nga vendet e ndryshme, Kosova nuk ka kapacitet të përmbush nevojat e konsumatorve. Nuk ka Kosova kapacitet të jemi real për disa produkte që ne varim nga shtetit e tjera. Tham se me asni produkt Kosova nuk i plëtson kërkesat e veta. Kryetari i kësaj aliance thot se prodhuesit vendor duhet të kenë më shumë cilësi në produktet e tyre. E kualitet më të lartë po kërkojnë edhe qytetarët të cilët thonë se janë bashkëngjitur kësaj fushate. Të gjitha produktet e Kosovës mund më zavendësu me servis, po pak duhet me pas një kritike dhe ndaj këtyne prodhuesve tonë, që mës të bojnë kvantitet, po të bojnë kvalitet. Se ka rënje të importeve nga Serbia krahas viteve para prake, e ka bërë të ditur edhe drejtori doganës së Kosovës, Agron Lugaliu. Për shkak të interesimit të vogël të prodhimeve serbe, pronarët e marketeve kanë zgjedhur edhe mënyra tjera për të shitur ato.